Riorganizimi I sistemit të drejtësisë në 12 gjykata dhe prokurori të shkallës së parë dhe vetëm një apeli, shikohet si zgjidhje urgjente nga prokurori I përgjithshëm në kushtet ku ndodhet sistemi, I vetëdijshëm se vetingu do të skarcojë edhe prokurorë gjyqtarë të tjerë. Olsian Çela bie dakord me hartën e re gjyqësore të propozuar nga Këshilli I Lartë Gjyqësor që aktualisht po shurtohet nga Ministria e Drejtësisë. Mendojmë që një plan afatmesëm do arrit të amortizojë vakancat e shumta që janë duke krijuar në sistem. Mos harrojmë që vakancat do të vazhdojnë të shtohen, çka do të thotë që masat që ne duhet marrim duhet të jenë drastike. Çela shikon si zgjidhje edhe angazhimin në sistem të studentëve të vitit të tretë të shkollës së magjistraturës. Pa prurit të reja, kjo është vetëm një zgjidhje e ndërmjetme, prurit të reja janë Çelësi. Deklarata e Çelës erdhi gjatë mbledhjes së përgjithshme të prokurorëve, ku u zgjodhën tre anëtarët e rinj të Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Sokol Stojani, Ludovik Dodaj dhe Zeqir Hodaj. Për hartën e re gjyqësore pritet të shprehet edhe Ministria e Drejtësisë, e cila për një viti duket se nuk e ka gjetur gjuhën e përbashkët me Këshillin e Lartë Gjyqësor, ndërsa avokatët janë shprehur kundër pasi shkrirja e disa gjykatave dhe lënia e një të vetë me apeli do të sillë kosto të mëdha financiare për qytetarët.